Të shtunë në emisionin Familia Jon do të flasim për problemet me sinusit akut dhe kronik. Smundja po problemi që shkakton mbylljen e këtyre sinusve paraqet për cilët me simptoma. Simptomat janë të ndryshme që prej pamundësis me marë frymë e hund, kogëdhimjeve, mpidjes e fëtyrës e kështë më radhë. Në pjesën e dy do të flasim për muajnë e shejtë të Ramazanit. Vaksinat dhe injeksionet, cilat nuk janë ushqyse në përbërin e tyre, nuk e prishin agjerimin. Te magjikët kemi tëftuar Amara Tahiri. Unë mire me muzikë, pra është pasion e em, edhe kras mësimeve që nuk i lëkor, unë vazhdoj të mire me muzikë. Takohemi të shtunën në ora 17 në Kanal 10. Familia jonë mundësohet nga Fabrika e mobileve Graniti, Natura Terapi, dhe qumështoria Vita.